Dhe ikën. Unë e ta prap rap tap e të binda. E shkila vet në përmina. Nuk e vet po jena bashkë. Në momentin parë, unë e kur të pash me vete. Tash i kjo qiko jam ja. Nuk e dy qysh lash, nuk e dy qysh me ta jash. Pse nuk mora me dashni, me qëti me. Më kap copyrighti, po të kishë ndesë kështu makinën, muzikën, edhe tani jemi të ikë për te resort Divjaka. Atje sonte në darkë të vjen Ylli Baka, kështu që rezervuam për sot, nesër kemi të ikim diku tjetër. Kena gjë për të thënë? Ha? Flasën për kamera. Nuk flet. Mos e kërkoni dashurin tim dalin në YouTube, sepse është person privat edhe nuk ka qef kamerat. Edhe kështu do me thënë. Maria, si kujtim nga dashia. O Mari Maria, ma i me fjalët e mia. O Mari Maria, si kujtim nga dashia. O Mari Maria. Nuk duke. Edhe kjo kaq është dhoma këtë brava. Krevati, tualeti, një frigorifer. Ka ujë të ftohtë? Hapi një? Ja. Frigoriferi nuk. Kaq, do me thënë. Dhoma, okej, e vogël, e mirë. Pamja është nga pjesa e kësajt. E kemi parkur makinën. Shohim edhe makinën aty. Mund të lesh dhe robat. Dhe unë këtu që rregullova, po u prish rregullimi. U prishën flokët nga era makinës. Ky është outfiti për tani. E thema mue. Po të rregoj outfitin. Ne kemi të ham drekën, po darkën se që shoku im s'do as video as gjë, shumë njeri negativ. Nuk i ka qef videot. Desha me hap kamerën me filmu njerëz. U thy ora. A vjet mo kjo? Unë se di se ka për... Ah, që a këtu, dhe po vjet. E po ka i shkopi. Njerëz mu thy ora, po që rëndësi ka? Tani. Ne... Pa... Janë këto xhinset që i kam blerë te Gabi, po i kam shumë të gjëra, ose janë dobësuar unë, ose nuk e di. Ne ishim që hëngrëm drekën, darkë bje, po drekë e quajmë se nuk ishim ngrënë drekë. Edhe ushqimi ishte i mirë, po ka dhe më mirë. Mund ta vlerësoj me 8 pikë. 10 pikë nuk i merr nga mua. Tani do bëhemi gati të ikim ke Ylli Baka në orën 8. A vëmë celin karikim si thënë se s'ka fare bateri. E do vesh fustan. Thella prapë orën për çfarë ka. Ky fustani është my favorite, nuk e di do më bëj apo jo, se nëna i kishte vendos te vendi ku rrobat që do dhuroja. Po që mendoj dhe po që i shkutër s'ka gjë. Ta vesh i herë dhe t'ja u tregoj se si do më ri. Ka këtë kurizin jo shumë të hapur, po pak të hapur. Edhe kështu është me këtë lidhësën këtu. Këtë fustan tjetër. Vesh të tendin apo këtë? Cilin do? Të gjatin. Okej, do ja plotësoj dëshirën dashurit. Duke qenë se kam dhe atë plagën te këmba dhe nuk dua ta ekspozoj shumë atje, do vesh këtë. Edhe ky mendoj se më Me das dhe marrë male beso. Qenësu Mirë më i besoj në naj Si e sot si u thi Amor mio che si è nana Na ne bene sarò. Tani, mirëmëngjesi, se tani është ora 8 e ca minuta ne u zgjum. Dje ram gjumë në orën ça? Ora ram dje në gjumë ne Ovis. Një. Dje ram gjumë në orën, jo një, po dy. Unë, sepse Visi në orën një ishte në gjumë, po unë dy rash në gjumë. Edhe nuk ju fola dje, sepse nuk filmova. Edhe tani kjo është veshja ime për sot, vesha prapë këto xhinset, i kam shumë të gjëra. Po ç'rëndësi ka, ne tash do vemi të hamë mëngjesin, edhe tani do ikim për në Borsh, sepse këtu erdhëm vetëm për të parë Ylli Bak, ishte që ne vajtëm në orën 8 siç thoshte orari. Ylli Baka ka ardhë në orën 10. Edhe ka ndejt deri në orën 1 të, 1 të mëngjesit. Edhe mu nuk më pëlqeu për të vetmen arsye se kam pritur 2 orë të vinte dhe u mërzita. Tani po ikim për në Borsh. GPS-i edhe di. GPS-i ime njerëz se kam des GPS-in për t'i këtaj resorti ku duam të vemi dhe na kanë nxjerrë në një rrugë që nuk e di, po që janë shumë e bukur me thënë drejtën se ka male gjona, po prap më duket shumë larg. Gjithsesi, Larg pra 3 orë makinë qa. Gjithsesi dhe 41 minuta e ne arritëm në Borsh. Thamë këtë herë të vizitojmë Borshin se Dhërmiun e këto i pam një herë. Edhe unë u përcëllova këtu ke makina. S'kam vënë as krem mbrojtës. Edhe di që do më djegi lëkura po s'ka gjë. O zemra. Ka ca emra të çuditshëm këto fshatrat këtu që nuk edhe interneti nuk punon. Ajo nuk e di GPS-i im bën, po interneti i muzikës nuk bën. Dhe gjë do vemi te një resort që unë do ikim në një resort që kam pa nga një tiktokere që quhet Eva. Ajo e kam parë nga ajo dhe jam inspiruar të shkoj dhe unë atje. Kështu që bye bye edhe 39 minuta, kështu që ne bashk do shihemi ke resorti se rruga që ka shumë e gjatë edhe Edhe e lodhshme. Edhe e lodhshme. Për mu se që lodhshme, për ty që ngjet makinën. Ja loha për ty sa. Se këtë dali deri këtu me gjithë male. Do ta gjejmë detin po. Shiko njerëz, kjo rruga më duket sikur jam duke në Kinë, jo sikur të jam duke për në Borsh. Nuk e di. A thua vjen ti apet, a thua vjen ti apet. A thua vjen ti apet. Shumë se si kena hy, shumë se si kena hy. A kena më dash na dy, si kur bravo. A kena më dash na dy, si kur bravo. Po mirë më. Tani erdhëm në Borsh, duke deti është ai atje, po deti. Tani sa po erdhëm, duam edhe 16 minuta. Rruga ishte shumë e gjatë edhe me shumë kthesa, gjë që mua nuk më pëlqeu. Sikur më turbullosi çik. Bukur ishte, po mirë. E sugjeroj si vend deri më tani më ka pëlqyer. Rruga që s'kishte shumë makina dhe ishte okay. Ai e shohim si do jetë deti. Tani ndalesa e parë është këtu, do bëjmë ca foto e pastaj do ikim për te resorti. Më marrësh makinën e ti kësh aty poshtë. U kam frikë kur shoh këtu. Jo mo të që thuar ti. resorti. Edhe Këtu rruga thotë edhe 3 minuta. Ne tani njerëz uh, arritëm këtu ke resorti. Resort Olsi quhet, edhe vajti i dashuri të pyesi për dhomë të lira, po e s'i morëm në telefon, po me thënë të drejtën nuk na morën më në telefon edhe... Dil pa këtu. Këtu jam unë. Edhe për kalamaj. Ne s'kemi bebe akoma, vitin tjetër. Hajde dil, shko pak atje. Mos dukesh. Tani ne kemi marrë një shtëpi. Shtëpi quhet kjo, shtëpi pushimi, se atje ku duhet veja unë ishte nxëna, duhet të rezervoj disa ditë më përpara. Kemi direkt sa hyn kuzhinën që mund gatojmë vetë, po to konsumojmë jashtë. Kemi tre krevate, një, dy dop, një dopjo dhe dy teke. Kemi lënë këto gjërat këtu kemi rëmuj. Kemi televizorin, balkonin, me karike, me tavolinë, me gjitha, domethënë. Kemi këtë pamjen e bukur. Kemi një frigorifer. Tavull për me pi duhan, për kuba akulli dhe peshqira. Paske peshqira. Luks, domethënë edhe varëse rrobash, edhe tualeti është... Po ku e ka këtë, në e këtë? Edhe tani ne... Unë domethënë do pushoj pak se po më dhemb këma. Këmën që e kam djegur, këtu duhet ta lidh me fasho, po nuk gjeta një farmaci, do dalim pastaj. Kemi marrë edhe, kur ishim në Divjak, morëm dhe dy peshqira plazhi, ka 5.000 lek. Edhe jemi gati për të ikur për plazh, po do shplodhemi një herë. Jemi ke deti. Kemi 3 orë. Sa, sa kemi që në orën 4 këtu. Ka perëndu dielli. Bleva ke marketi te Olsi këto dy kremrat, ky mbrojtësi, edhe këtë nxirësin e vogël, unë e kisha në shpi një të madh, po ka skadu se e kam blerë që vjet, edhe thash po blej një të ri, këto dyja domethënë edhe, tani po rrim këtu, Ne pastaj do ikim te shpia. Në tjetër. Telefon. Tani duke më për të. Në në tjera, për shkak të plagës. Rrobat e banjës janë nga Temu, rrobat e plazhit. Janë të mira, kanë këto lulet. Mund të janë. Tani njerëz do dalim edhe me do shkojmë deri te marketi, do marrim ca gjëra për gjë tjetër. Nuk do të vesh gjë tjetër, domethënë. Edhe të shohim se si më rri më bën apo jo se më duket se e kam të shkurtër. Se ky në fakt ka vite që rri aty në dollapin. Ky fustani më rri fiks, nuk më duket keq si fustan. Jo. Si të duket ty? Po hiqi këto. Kjo është veshja, me shapka se nuk kam gjë tjetër në që ta vesh. Kam sandale, po vërtet që nuk t'i vesh se janë. Hajde se telefon dhe të vim Hajde, dil këtu. Outfiti jote nga kush mundësohet? Nga xhepi im, unë nuk luj. Vemi... Ju tregoj se çfarë kam marrë te Olsi. Kemi marrë. Pa të dina lejt. Ka marrë i dashuri kikrik me krip. Me krip edhe me uthull. Këto janë shumë të shpifura. I kam provu. Jo këtë firmë, firmë tjetër. Po me qenë se ka uthull, janë skandal. Kam marrë këtë pijen, që jam kurioze ta provoj. Kam marrë një bëj, po do ta provoj në unë. Unë mora një Pepsi, sepse pijen time të preferuar nuk e gjej gjëkundi këtu. Është ajo aranxhata me ekzotik, aranxhata. Ka dalë tani, po shumë markete këtu thoshin ça është kjo pije e huaj. Ko është pije shqiptare. E ka marrë i dashuri një pjepër. Ta provoj pak të pije në jetë që ke marrë ti? Kafe është kjo? Mm. Është e mirë se është e ftohtë, po të ishte e ngrohtë nuk do më pëlqente. Edhe jam aty në balkon të ti, po pëlqen. Më pëlqejnë shumë këto patatinat. Problemi vetëm i këtyre është I lënë pas i ham në përnesë, po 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 do të thonë nuk i lajë. E di se nuk më pëlqejnë këto patatinat, dhe do dora gjithë vaj, po këto janë super të mira. Edhe këtë pija këtu, kishte me pjata, me pirun, me luk, me gjitha. Hajde gëzuar. Do shihemi nesër në mëngjes, se nesër do ikim, ku do ikim a jetë? U, pas ka lek shumë. Me bo kafe. Ka të me bo qa dush, më vinë aty. Unë nuk e pas kam parë të raftin, nuk e kam kam kontroll. Shumë para ti. Edhe fare, jam kurioze për këto, se këto janë me uthull, i ke marrë gabim. Hec e mirë. Në vend t'i marrësh vetëm me krip, i ke marrë dhe me uthull, kanë shijet katastrofë të që kam provuar i herë unë. Tani i dashuri po na servir. Po më gati vendin këtu edhe ja si duket. Tani njerëz jemi bë gati, jemi në makinë, nuk kam filmu ke shpia se është ndodhi një incident edhe nuk munda do të filmoja. Po të më thënë edhe tani kam vesh të setin që është me fund dhe o të ke plazhi, do më thënë set, do më thënë me tre pjesë që janë rrobat e plazhit edhe me dy pjesë, do më thënë është që po them tani është kjo edhe fundi. Kjo është veshja për sot, dhe kisha veshur të kuqin, sot vesha këtë, thash të provoj herë. Tani shoh njerëzit çuditshëm se po filmoj unë, po tani do vim në një vend tjetër që është plazhi i Llamanit. Dhe ishte të venim në Ksamil më duket, ose Himarë, nuk e di fiks ku do venim. Po i dashuri im tha do vemi te ky plazhi se me pa në internet ju duk bukur, edhe kështu që do vemi ta eksplorojmë. Unë Ky është seti ka këtë fundin. Arsyeja pse mora ishte se ishin këto flutra, ato unë vdes për flutra. Po shumë qejf i vesh. Duhet një set i tillë. Tani po ikim ke një plazh, që quhet plazhi i Llamanit, do ta pari dashuri kombëtar. Në këto momente, Po për sa ulu muzikë, vetëm kapet. në këto momente që unë jam me nerva, i dashuri të muzikën nuk du. Ta ula pak muzikën, ta vesh. Faleminderit. Ja dhe turistët po na nderojnë marrin tyre në plazh. Du me edhe 8 minuta fiks të vemi, edhe të njerëz bukur paska këtu. Do të më shpesh. Ama këto rrugët pse nuk i shtroni mo vlla? S'e kuptoj. Edhe Ka do, restorant? edhe doni turist edhe i rini rrugët Wi-Fi. Labo del Mar Restaurant special ofert thot. Jep edhe çmimin e çadrës, nuk e ka, po tani jemi të pi një B52 që marrim energji pozitive se energjia negative e kishim që parë. Kështu që të shohim se ça plazh do jetë dhe si do Mund të dhe Sorry. Te sipër. Po po si. Një po shkojmë ke kalaja Himarës. Ne ikëm nga kalaja e Himarës se kushtonte 3000 lekë hyrja për person e nuk më duk një diçka me hy do me thënë për shkak se unë kam vra këmbën edhe nuk po hecja dot po do kisha shku po shkaku i këmbës thash më mirë nuk po rrezikoj ne do vim prapë herë tjetër këtu kështu që do kemi kohë prapë tani po kthehemi nuk e di ku do vemi po unë.